Çantat e rënda të shkollës të mbushura me shumë libra dhe qëndrimi jo i drejt në bankat e shkollës janë ndër shkaqjet e shtimit të rasteve të deformimeve të shtyllës kurrizore tek fëmijët. Teksa nxënës dhe prindër po përgatiten për nisjen e vitit të ri shkollor, fizioterapisti Kleton Kadillari sugjeron që çanta e shkollës të mos jetë më e rëndë se 10% e peshës trupore të fëmijës. Është një problem shumë i rëndësishëm, cilin duhet ta theksojmë dhe të kemi shumë vëmendje, sidomos prindërit që çojnë fëmijët në shkollë, pasi rëndësia e çantave të rënda të shkollës nuk ka të bëjë vetëm me problemet e dhimbjes apo lodhjes që do ndjejnë fëmijët, por ndikon drejt për drejtë edhe në posturën e tyre, siç mund të jetë për shembull një fenomen i cili njihet si shpatulla e rënë, ku çantat e rënda të shkollës shkaktojnë uljet njerëz nga shpatullat dhe një disbalanc muskulare në regionin torakal apo në zonën e shpatullave. Gjithashtu, përveç problemeve posturale, mund të shkaktojë edhe dhimbje kronike, të cilat më vonë pastaj mund të jenë pak të vështira edhe për të trajtuar. Pesha ideale e çantës do ishte sa 10% e peshës trupore të fëmijës. Pra në rast se kemi një fëmijë me peshë 30 kg, çanta ideale do ishte 3 kg. Mjeku ndan dhe disa këshilla për prindërit që të mos e neglizhojnë atë që njihet si shpatulla e rënë tek fëmijët apo deformime të shtyllës kurrizore tek ta. Këtu të marrin çanta që nuk janë më të gjera se busti i fëmijës dhe jo më të gjata se busti i fëmijës. Pra maksimumi i gjatësisë së çantës duhet të jetë deri te pjesa e mesit. Gjithashtu të mundohen që pjesët më të rënda, siç mund të jenë librat, vendosen në fund çantës, që të bëhet një shpërndarje sa më e mirë e peshës. Ekspertët rekomandojnë vizita periodike për ekzaminim të hershëm, pasi në moshat adulte trajtimi i skoliozës bëhet më i vështirë.